Projekti për fshatin Çeparo që do të thotë më shumë zhvillim dhe turizëm është prezantuar në këtë fshat pranë banorëve të kësaj zone. E bëhet fjalë për një projekt rreth 7.5 miliard lekë i cili do të zgjas në 4 etapa dhe që do të prekë rrugën e mesit në fshat, rrugët vertikale dhe sheshin kryesor, si dhe lidhjen me Borshin. Projekti për fshatin Çeparo që do të thotë më shumë zhvillim për turizmin është prezantuar në këtë fshat pranë banorëve të kësaj zone. Bëhet fjalë për një projekt rreth 7.5 miliard lekë që do të zgjasë në 4 etapa, që do të prekë rrugën e mesit në fshat, rrugët vertikale dhe sheshin kryesor, lidhja me Borshin. Një projekt që aktualisht është thjesht në fazën e prezantimit dhe studimit nga studio arkitekturore. Një projekt i paraqitur dhe prezantuar edhe përpara banorëve të fshatit Çeparo. Një projekt që ka marrë edhe sugjerimet e banorëve që do të thotë më shumë rritje dhe zhvillim të turizmit, por njëkohësisht janë dhënë edhe vërejtjet dhe sugjerimet për ndërhyrje në projekt në ato pika ku mendohet se mund të ndryshohen. Ish deputeti i Vlorës Koço Kokdhima ka kërkuar nga banorët e fshatit Çeparo të përkrahin projektet që do të thotë më shumë zhvillim për zonën e që do të thotë më shumë turizëm për zonën edhe më shumë rritje ekonomike për banorët e zonës. Nuk jemi të gjithë në një mendje apo. Kemi mendime të ndryshme, por i dëgjojmë me respekt mendimet e njëri tjetrit, diskutojmë, edhe ballafaqimi i argumenteve na ndihmon që të bëjmë zgjidhjen më të mirë. Politika e qeverisë shqiptare për Himarën dhe ka ndryshuar thelbësisht vëmendja e qeverisë son për Himarën. Kjo nuk është propagandë, as nuk është politikë, vetëm është e vërtet, është thjesht fakt. Në çdo fshat të bashkisë Himarës ka investime publike, kudo. Në Çeparo ka investime publike. Në të gjitha këto 3 vjet, qeveria jon ka bërë disa vepra. Në Kudhës ka investime publike. Nga këtu në Kuq po bëhen investime publike, po bëhen rrugë. Në Dërmi ka investime publike. Në Gjilek ka investime publike. Në Vuno ka investime publike. Në Lagjel Shëmhill ka investime publike. Në Himar ka disa projekte, disa investime publike. E tjera, e tjera. Ky projekti që paraqitet këtu është një projekt që kushton 7.5 miliard lek. Të kujt janë ato parat? Janë para të qytetarëve të Shqipërisë. Janë taksa të popullit shqiptar. Që duhet qeveria t'i hedhë këtu, për çfarë t'i hedhë këtu? T'i hedhë në një grop të zeth? Jo. Duhet t'i hedhë këtu që këtu të bëhet një ekonomi e mirë dhe kjo ekonomi t'i kthejmë mbrapsht ato para. T'ja japi buxhetit, shtetit dhe shqiptarve përsëri këto para, në formën e taksave dhe në formën e përfitimeve për buxhetin e shtetit. Një projekt cilësor dhe që natyrisht kërkon vëmendjen e të gjithëve sipas kryetarit të bashkisë së Himarës, Jorgo Goro, ndërsa mes banorve ka patur edhe sugjerime për projektin dhe zhvillimin e zonës së fshatit Çeparo. Ata që përfitojnë jeni ju, qepariocit, janë fëmijët tuaj, është një projekt i cili u mendoj që do të rezistoj mbi 100 vite të ardhme, nuk do të ketë ndërhyrje fare në infrastrukturë për 100 vite të ardhme, sepse është një projekt që i qëndron kohës, por në të njëjtën kohë është edhe konkurus, jo vetëm me Shqipërinë, por edhe me rajonin përreth. Nuk do të ishte bërë ky projekt pa këmbgulljen e djalit tuaj të Koço Kokdhimës, i cili që ditën e parë që ka qenë në qeveri së bashku me kolegët e tjerë, ka këngulur që çdo investim të filloj nga Çeparo. Dhe në Çeparo ne mendojmë që i ka ardhur shansi që të përqafoj dhe të kthehen të gjithë qeparosit dhe të investojnë në ato që ne do të ndihmojmë për t'i bërë. Qeparosit kanë për detyrë të rrisin cilësin e shërbimit, të rrisin cilësin e shërbimeve, të rrisin punën me njëri tjetrin, të kthehen këtu dhe të ndihmojmë dhe të mbështesin njëri tjetrin. Projekti shkon edhe në një vlerë rreth 7.5 miliard lekë, ndërsa tashmë është thjesht në fazën e prezantimit dhe sugjerimeve për të përmirësuar, çka do të thotë se synohet realizimi një projekti që thjesht do të sjellë zhvillimin e kësaj zone me prioritet turizmin.